Mirë mbrëma zi. Kalove. Ne nga Tirana, me Tiranë. Respekte Tiranësit e mi. O çuna. Mi ndaj për të falë Dajanës je si shpirt i Dajanës. Edhe ju shpirt, jeni po mos ja po reklamën se. Je DJ zemër? Jo, jo. Është DJ zotëri. Është DJ çuni, a? Po, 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 po. Ne pas në çik punë rreth. Tush për zotin, ne lëm të martu rob për ditë. Rob ti ka martu, po. E po martu. Nuk martu. Vetëm. Kanë lënë martesat me muzikë live, po marrin shumë DJ, jo zemër? Po normalisht unë prandaj kam zgjedhur të rrugë se tash këtu këtu është fitimi shpirto. Shyqyr. Shyqyr. Dajanën do ta martojmë pa lek vëlla. Dajana, Dajana nuk e ha më atë mjalt. Po, zemër. Mu me më dhon lek nuk martohem më. Nuk e ha më atë koqe ulliri për të pse? Po Çalli është shpirt. Bërthamën se ulliri s'ka, vaj. Thash tjetër gjë. Kujdes bërthamë. Po Zemër, Dajana thotë. Nuk e ha më kokrën e ulliri. Jo, nuk thash jo, atë. Jo, kujdes bërthamën se ulliri ha, po bërthamën. Kaloja kufjen o zogu se e bo lomsh o burr. Nuk tre, po e bon e lomsh, e bon e lomsh. Po, dhe do të flisni. E bon e lëmsh. Tjetër gjë them unë, tjetër gjë i thua ti çunave. Unë të them tjetër gjë, ti tjetër për tjetër ja thua. E, zoti mot. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Dajana. Tironco mirë se m'erdhe. Unë e shkreta... me bërthamën. Unë e shkreta thash, unë nuk e ha dy herë atë mjalt edhe lek të m'japin, thash nuk martohem më, po ai i shkreti ngaqë është mësu me kokra gjithë jetën, tha për kokrën e ullirit. E hongra kot.